Edhe një herë? Sa pra që del Vetëvendosja? 60% sipas Hamzës. Që tha kjo nëse Vjosa bashkohet si ma herët kalon mbi 51. Po aktualisht që është rritje, rritje mbi 40, mbi 40 po. Jo, mbi 42 është. Ata zgjedhin destinacionin për biletë. 48? 9% shkon. Veç pak, a jeni të dëshmitar që unë e përzgjedhi destinacionin për biletë prej të sotit? Po. Ku po don? Ku po ki qef? Ku a dikun ma shtrejt që kushton bileta, thërrni këta të etiketave. Tash të përmendi. Ta djegi mirë Hamzën. Hamza e gati? 35% këta, po. Unë ta që të 5 dhe 40 unë. Jo, jo, ti mos unë s'kom Hamburg atketa. Basel, Zurich, Gjenev, Mynih, Berlin, Stuttgart, Ljubljana, Hamburg, Halmstad, Luxemburg, Düsseldorf, Memmingen, Hanover, Hamburg i bëhet ma shtrejt. Hamburg. Ku është ma shtrejt diku? Ja, Hamburg është rrushi shumë i mirë, shumë i mirë. Ja, të Edhe është i Po duket si gjermane. Ku ma shtrejt ma gjatë një mama diku? Po ka shkon në vendosje nëse kemi zgjedhje. 48. Po ma shtrejt shkon Zeland 3, pra. Të kemi marrë parasysh që këtë këto që ka po diskutohen edhe zhvillimet aktuale, unë mendoj që ka me pas rënie, edhe mendoj që deri në 40. Deri në 40. Ka mu shpërnda vota shumë, ka mu shpërnda. Tash prej.